Por ditë të themi që nëse unë, e të them, nëse unë në hyrje të paguaj 3.000 lek në muaj uj, në rastin më të mirë për shkak të detyrimeve, funksionisti në të njëjtën hapësirë të metrave katror mund të paguaj 2.000. E qartë, pra le të themi ka një rimbursim prej 1.000 lekësh, 1.000 lek të reja apo 10.000 lek të vjetra, rimbursim. Rimbursim. Thjesht nuk ju merret, nuk është rimbursim, është që t'ja u kthesh mbrapsht ose t'ju japësh mundësinë. Po megjithatë, kam një pyetje. Është një vlerë lart 60.000 lekë të vjetra? Sepse uji drita, un kam prolllogaritur dhe internetin, sepse pjesa më e madhe e pensionistëve kanë dhe internet, për shkak se një pjesë kanë fëmijë. Pra ka përfshirë dhe internetin këtu. Internetin dhe telefonet. E qartë, pra ke të gjithë skemën këtu. 60.000 lekë që ke ujë, drita plus internet. Plus internet, plus telefon. Edhe telefon. Dhe do duhet të theksoja diçka dhe në fakt pensionistët janë ato që e kursejnë më shumë energji elektrike, pra nuk i mbajnë dritat ndezur, si që mund të ndodhë në shtëpijet e të rinjve apo familjarve, pra janë ato që janë më tepër kursimtarë. Kursejnë më shumë, po. Po Mirilda? Dritat nuk po diskutojmë, dritat po diskutojmë që në verën e nxehtë të Tiranës dhe të gjithë Shqipëria këtë vit, kondicionerët nuk hapin, pensionistët nuk kanë kondicioner dhe nuk hapin kondicionerin. Pra, pensionistët janë ajo shtrese popullsisë që nuk kanë, le të themi, freski në verë dhe nuk kanë ngrohje në dimër. Pra, nëse arrit paguajnë 6.000 lekë në muaj, sigurisht që nuk ka kondicioner në atë familja, ose një mjet ngrohës në dimër, apo mjet ftohës në verë. E kuptoj. Pra shumë herë më rënd. Nëse do të ishte dhe do të kalkulonin përdorimin e një kondicioneri në familjet e një pensionist, do të ishte të paktën fishi i 6.000 lekësh. Pra po marrim